Më njoftu me telefon, unë isha në gjumë, nuk mora vesh as se kush mori në telefon, as se si morën, po me siguri ishin këto të hotelit, urgjent se ka rënë kodra. Çohem i alarmuar, vi shoh, te që shifni ju tashi. U çuan njerëzit, policia filloi të nxjerr edhe ke pallati, edhe këtu mos kishte njeri mrena, i nxorën gjithë për jashtë. Siç e shifni, kishte ra kodra, Si ndodhi, si s'ndodhi, ka shënju vetëm zhurma, kur ka një bë, një zhurmë e tmerrshme, edhe kjo i ka alarmu njerëzit që ishin në hotel, që kanë dalë. Ndërkohë ka shumë dëme dhe rënie fasadash, për, muresh. Për, për ne, si lokal, sepse ne jemi me qera, vetëm materiale, frigorifera. Mure. Kemi pas një dhomë frigoriferike, që ka pas mbi 5.000-6.000 euro mall mrena, karkaleca, aragosta, që i kishim për përdorim përditshëm, e patë vetë, ato kanë marrë fund, frigoriferi, dhoma frigoriferi ka marrë fund, frigoriferat e tjera i patë vetë si ka spostu kodra, edhe kur po pusho. Çfarë mendoni se shkaktoi rënien? Ja, këtu mbrapa meje, po të them unë, është, ka qenë nga, nga godina e madhe që shifni ju, ka qenë maksimumi 3-4 metra, shkoi 10 metra poshtë, gërmo, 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 derisa. Jeni ankuar për këtë, keni njoftuar autoritetet? Sot e 5 vjet, 6 vjet, nga Ministria e Mjedisit, ke bashkia, ke të gjithë, ke të gjithë. Do vim, do e shofim, do e bëjmë, nuk çako. Në 5 vjet nuk janë marrë. Në 5 vjet tash mos ka më shumë. Ka qenë ministri i ambientit, ka qenë Lefter Koka në atë kohë. Që atëherë. Që u bë dhe mbrojtja e kodrës. Jo, jo, mbrojtja e kodrës ishte bo. Ishte bë. Ishte bo mbrojtja e kodrës. Nuk shërbeu. Po, mbrojtja e kodrës u bë ne, ne s'u vu dorë, kjo mbrojtja e kodrës, gjoja, është bë ne, po dhe ne është prish. Kur është bë mbrojtja ishte kryetar bashkie teri, nuk sa shkoi në ministri. E keni siguru lokalin? Lokalin e kemi siguru si lokal. Mhm. Të për muret nuk e di kjo pronari i ka siguruar apo jo. Sot ju ka ardhur dikush? Sot asnjë, policia dhe zjarrfikësit me thënë drejtën kanë qenë gjithë natën këtu. Do vjen prej herë, biles policia ishte para meje këtu, me thënë drejtën. Ju si mendoni, cila është zgjidhja? Shife vetë. Që mos të shkasi po. Ba, unë them kjo s'ka zgjidhje. Shife ku është hap atje mm. kodra, gjithë ajo kodra që është hap atje i dhe do vi poshtë se s'bën edhe s'ka nuk ka Pra bllok këtu është ndërtu gabim. Çimento që e man. Ktu është ndërtu, mase është ndërtu mirë, po është Jo ndërtu gabim them si. Është lënë gabim që me me me, me hap vend mbrapa.